saka tolerancë fetare në Kosovë? Sa respektojnë fenë? Ata që e majnë fenë edhe e respektojnë ata që se majnë, normal që ka kundërshtimet mëdhaja. Si ishin i këto komentet negative, sharjet, ofendimet që bëhen e emër të fesë? Nuk dija kanë ekzistu për para, na kemi pas tolerancë fetare gjithmonë. Edhe tash duhet tjetë qashtu, po mediat e kanë bot vetën. Edhe ju mundësojnë gjithë kuj me arnë shprejhje mendimi i gjithë kuj. Edhe me u dokë sa ma shumë, sepse këto mediat edhe këto rjetë sociale e bëjnë vetën që gjithë njeri me pas lirin e shprejhjes, ndoshta edhe pe këtë kuptojnë këtë fenë. Po sigurisht që pe këtë kuptojnë, jo fenë, se këtë kuptojnë, ata bëllë mirë pe kuptojnë, po zdi qka për ju pengonë. Së cili fejnë e vetë edhe u krypë puna. Po këta që shajnë e emër të fejsë dhe ofendojnë? Po ata nuk janë njerëz normal. Qëka me thonë tjetër? Se me qenë njeri normal nuk e ofendon asë një qëndë rrugës e le ma një njeri që beson në zatë, se e ka fejnë e vetë, e ka mendimin e vetë, bëtë kuptimet e vetë. A respektojnë fejanë? Po, mendej, po. Apo me ndonë, si ishën i këto komentët që e shajnë e ofendojnë në emër të fesë? Ja, së është mirë për mu, onë për vajtis. Sa e mbajnë fenë? Sa po me ndonë që popullë i Kosovare mbajnë fenë, si që duhet? Mbajnë fenë, muslimon, fenë, muslimone, ata krishterë të vetën. A me ndonë, me ndonë që e mbajnë sa duhet? A respektojmë sa duhet? Po, besaj që po. Ju personalisht? Jo, personalisht, unë e fejnë e respektoj, po kështu nuk mirë në fort me. Mirë po në për masat, për para, që shka pas të rëndës të ashtë ju. Sa me ndani që e mbajnë fejnë ashtu si që duhet? Qysh? Sa po me ndani që e mbajnë fejnë ashtu si që duhet? E respektojnë? Për që e fejnë ashtë, pun personale se cilit. Se cilit me majtë për veti, jo me i bo presjen tjerve, se që duhet të si të në kështë. Se cilë natë vetën. E si ishë një komentët sharjet, fyre që bëhen në emër të fesë? Mësë farfetare është e në qëfë se sharë, ose e kërsnën dikën. Êshtë unë personale si cilit. Kërë shumë mënët, që dënë, që qështë e shenë e vë, që asë i fenë, ju mi vë presjën dikën, ose me sharë. Ose mja impënu dikën? E impënu, nuk shka feja me impënu, nuk shka. Se ka tolerancë fetare në Kosovë? Po. Sa me ndonë që respektohet feja? Po, respektohet gjithë kush e respektohet fejën e vetë, po edhe tjetërt. A duhet të respektohet edhe feja tjetër? Sigurisht, po. E si ishin i këto komentet negative, sharit, ofendime që bënë në emër të fejsë? Këtë neherë po për të thejë këtë gjithë grune ka edhe kukojnë. Kukoj është diçka që është edhe qantë në grunë, që e prish grunë. E ka edhe këtë dikush i urejnë ose bënë përqamje. Falimin derit. Se kryesisht në shqiptarë jemë. Feja? Feja së në ndonë. A me ndonë se ka tolerancë fetare në Kosovë? Sa respektojnë fejen në Kosovë? Po, bënë e respektojnë bra i. Se? Se po thunë a i? Se ju konë shpishëndetit pranë të posteri ati. E këshin i së gjaminë atë. Po, qysh me marru gjaminë atë? Mi disë dërtesa, mi disë, asë që s'ka me shku më falë atë. Më rëve në gërmi diku në altë atje ku ka hapsirë të modhe, jë nga të atë. Po, ku e gjetën gjaminë me marru në bërë të pëstës atë. A me ndonë që gjamia duhet të ketë një vend me hapsirë? Me hapsirë duhet me konën, duhet me konën gjinja ku interesuën, atë kërkush të interesuën më falë. Asjo për i kohës shkojnë atje më falë. Po, si shënë i këto komentet negative, ofendime që bëha në emër të fesë? Nuk e di, une muslimon jëmë, po qa qëmë se respektoj fejë.